Kemi dëgjuar dhe Strong Enough nga Cher, këngëtarja e jashtëzakonshme. Po, e kemi shijuar si këngë, duam shumë forsi zën rrat par sepse realisht ndjehesh mjaft mirë. Mbetet një ditë e muzikës botërore. Të jep vetë besim me zërin e saj që ka. Dushkrim të shmet albumi e Elina Dugnit vlerësohet me çmim në festivalin Press Digjoz Muzikor dhe këngëtare shqiptare që ka shkelur skenat evropiane. Elina Dugnit është vlerësuar për albumin e saj më të ri. Lost Shapes në ngjarjen muzikore Presto Music Awards 2020 është vlerësuar si Jazz Recording of the Year Winners 2020. Ky çmim padyshim që përbën një sukses duke patur parasysh dhe pjesëmarrjen e artistëve të shumtë nga vende të ndryshme. Albumi më i ri i Dugnit Lost Shapes ju dedikohet të gjithë emigrantëve. Ideja shumë e bukur apo jo? E jashtëzakonshme në fakt, por më tepër po më pëlqen fakti që i ka dedikuar një album vetëm emigrantëve. Do të thonë nuk bëjmë pjesë ne tek dedikimi i Elina Dunit ndoshta që jetojmë në Shqipëri dhe që përcjellim informacione. Po, se mos shuhemi ne si emigrant, nganjëherë kështu kemi shanse. Ndoshta nga që ne e kemi një audiencë madhe tek emigrantët, na duket vetja edhe ndonjëherë si emigrant e ke parë në këtë aspekt ndoshta. Po, pse jo? Sepse në fakt na kanë bërë kaq shumë pjesë të emigracionit të tyre. Ti ke bashkim familjar njërë në Shqipëri? Duket se pa. Duhet ta shoh dy herë se nuk i dihet. Mlajnë edhe po shpit është që shka ndollë. Dhe që rra fjalla jemi në një efekt shumë interesant. Po, kështu që të kemi mundësi ta përfjellim. Të përqenë të busit që shilët të tuat se dhe ti ashtu i ke, s'ke ka vete. Më të shenë më të e për fakti që Kapela dhe gjupi im ka marrë një ngjyrë të kuqe paka shumë si tek ngjyra e karrigës tënde, dhe pse në realitet nuk është shumë. Asi, ka me një ngjyra po hajtë se po e lësë po ta them. Jo, që ta kemë parasysh që kur ta shohin video, se çfarë kemi bërë. Mirë, mishtemi. Me Elina Dunin do të jemi. Ti bërë një paçamur aty me paçamur që them, por e bukur gjithsesi, një version ndryshe. Duke mos harruar që Elinën e kemi përcjellur shpesh herë, ashtu siç është përcjellur Dua Lipa për hir të vërtetës të tilla këngëtare, ashtu edhe Elina e duam shumë fort formën e saj jazz si ajo bën këngët e saj, se si i interpreton dhe I am full to wait you. Ua, wow, e bukur. Sa i rallë kemi përgjithë ndryshe. Elina është e jashtëzakonshme. E vërtet, e shijojmë.